Jemi drejt për drejt, tani është hapësira për telefonatat e teleshikuesve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Mbështes studentët me protestën e tyre, ata kanë shumë të drejtë me këtë qeveri që e ka falimentuar vendin. Pakti i kryeministrit për të realizuar 5 pikat e 9 pikat e studentëve është si vendimi i Sali Berishës në 2012-2013 që pensionet i vuri një kufi për administratën vendore, jo për ministrit, punojnësit e ministrive. Jo më shumë se 23.500, me kontribute maksimale, ne marim një vlerë se një pastruse. Dhe kjo që ka bërë kryeministri pakti, jo për ata me rezultatet lata, jo për ata me përkraje, të vjerësh bilancin, sa janë ata me rezultatet lata, dhe ata me përkraje, është një shifër minimale, si kjo e Sali Berishës, që nuk e di kundër kujt mori hak ato vite. Na ka diskriminuar me vëkënën e tia. Këta janë vetëm hajdutër. Tani, pakti i këtia Edi Ramës, bëhet në këtë forum, se a i s'ka para e ka falimentuar vendin me koncensionet, që futi i Saliu në 2008-2009, shiti pasurin komtare, ndërsa ty po shet kraun e punës me koncensionet. Është një fatalitet i këtyre qeverive që vetëm shtetë zbenë. Dhe doja të thosha të mbështesja studentët për këte. Studentët shqiptar që shkojnë në vendet e huaja, sidomos në Itali që e kam nga përvoja ime, marin burs në bazë të ardhurave ekonomike, kur të ardhurat e shtetit tonë shumë vite për para, nuk kanë qenë në këtë nivel që janë, ata kanë marë burs 4 vjetë dhe kartën e studentit që lëviznin pa shpenzime me transportin. Ndërsa këta i kanë diskriminuar, le tekstet janë shumë, nuk janë si që kanë qenë, do me thënë, me baza janë abstrakte, të gjitha, se kanë lexuar disa, po dhe kushtet mizerabë. Dhe kushtet mizerabële të gjitha nuk ka nivel, atë nivel që kanë pas shkollat. Nuk të shkolla e lartë, duke punuar, se nuk përbalohet. Ju si taksa paguese, do ishit dakord që të jepnit më shumë taksa për sektorin e arsimit dhe më pak për shumë për rrugët apo për... Qa taksa paguese? Me një pension 23.500... A, ju paguani taksa, po. Shiko, paguani në prindrit e atyre që shkoni me studime jashtë, jo. Ata me një burs pa paguar kontributa në shtetin e huaj, në Itali. Betë nga të ardhurat ekonomike. Këta e ka falimentuar shtetin me atë minister më susë anglishte. Si mund të drejtojt shtetin me një më susë anglishte, me koncensione. Këto janë një fatalitet i banditon. Falemderit, e kuptova. Falemderit, të lëmë ko dhe teleshikusve të tjerë, falemderit. Mirë më gjesë. Ullani zërin televizorit, ju lutëm. Alo? Përshëndetje, zotik Parruca. Përshëndetje, u janë i zërin televizorit. Kurime për emisionin. Pa. Kam ullur fare. Shumë. Në lidhje me protestën e studentëve. Pa. I uroj studentët që nisën një protest paqësorë dhe të fuqishme. Kjo protest uroj që mos dështoj të vazhdoj deri në fund, sepse kjo është një protest për gjitha shtresat e shqiptarve. Dhe kisha një... është për atë djeshmen që i boni thirja i lenini shqiptarve që s'dua t'ja për me nejme. Në më jam një djatë, po a i shkatrojt djatën, shkatrojt Shqiprin, shkatrojt gjithë shka që është e mirë në Shqipri dhe bënë thirja për revolucion. Për harron se të thirja që i rënden një arme duhet t'a bënë shqiptarët kundër ati, se a i shkatrojt për onën, shkatrojt 1 milion shqiptarë që i janë përnarë. Dhe harron edhe vazhdojnë hala teorite e Ramizalis, sepse edhe gazeta djeshme e kishte, ku e gjenë këtë teori, këta bandit, këta kriminet, thot, aj që ka zaptu pranë e huj, këta u shenë hala zaptimin e pranës, zotit Parroca. Ta duhet zhdugën, i bëjë thirje, shtetit Amerikan që të kërujë duron e jetimit sa më parë, politikan që i kanë qenë 90-ën e këtej, që kanë bërë me kate, kanë vjetë popullin shqiptarë, kanë basadu popullin shqiptarë, që kanë tarizun, po ikin në ditën ditë me mija shqiptarë, këta faqezi kujtojnë që do të metin vetëm këtonë Shqipëri.
të krijohet byra e hetimit, të shkojnë para përgjegjësisë duke filluar Lenini shqiptarë që krijoi gjëra në forca demokracinë, krijoi ligjin faqësi por të poshtë 7500 nishi shkatërroi ekonominë, boshtin e ekonomisë shqiptare, pa model ekonomik, pa model të ekonomisë nuk mund hes një vend demokratik. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit. Po, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes një. Alo. Ju dëgjojmë, jeni drejt për drejt. Në lidhje me temën për punën e studentëve, kanë plotësisht të drejtë. Por, si gjithë shqiptarët, nga i madhit e i vogli, jemi të infektuar me ato rrymat politike, dhe se zbëni, i kemi në ADN, i kemi në gjak. Dërsa do të thosha për temën e vetimut pak të lutëm, do të përmbledh me një histori për të lënë telefonuzve dhe tjerë kohë. I thoshte njerë gomari kaposhit. O kaposh, sa të madhe e ke kokën ti. Edhe nuk e qikon dhe vetën në pasqyrë. Të më njerë e ka kokën sa të gomarit, ti e ti sa të kaposhit, por gjithse si po mbetet të kërjo pjesa e kafshës, të të më falësh që po flasë në këtë gjuhë. Në qarë. Ju përshëndes dhe e vërës Amerika dhe Gjermania, se po tjetë për këta, unë nuk kam besim. Faleminderit. Përshëndetje. Shkojmë në tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Po ju dëgjoj. Ka 2 muaj që gazetat kanë shkruar për kompensimin e energjisë për kryer familjar e për invalid. Unë nuk ka dalë fare. Unë jam invalid. Po. Si duhet të veprojmë për këtë? Edhe një, jeni invalid i njohur, ju një shteti si invalid? Invalid i prejershëm. Po, dhe qëfar problemi keni? Kompensimin e energjisë. Nuk ju a kompensojnë? Jo. Po pse? Ku të jun? Kush duhet ju a kompensojë? Si funksionon kjo? Unë, atë gazetat thënë, e verifikon bashkia, e nëzirë bashkia. Po. E shka në zirë zhë. Në cilën bashkini? Unë jam më njësi 11. Këtu në Tiranë? Po. Po në njësi keni shkuar? Jo, s'kam shkuar, për zikur shkuj. Po në njësi 11, ku e keni njësin? Keni njësi, a? Po, aty duhet pjesë një fillimisht. Po, të ka thonë gazetet e televizori, ka thonë njësirë bashkia madhe. Po mirë, po më e afërta që keni ju është njësia bashkjake, aty mund t'ju drejtojnë pëstaj ku të shkone. A, mirë, mirë. Duhet shkuar në përzyra dhe një që të kuptohet që pa ka ndodhur. Mirë, falemderit. Falemderit, shpesoj t'ju zhjithet këj problem. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Po. Alo, një si se ka vreni? Po, jeni drejt për drejt. Po, jam një banor të nga lagja një, të në Tiran. Dhe deshët kundrejt njësisë bashkjake nëmë një. Pa. Sepse këta ne kanë heqë ndimën ekonomike, burë e gru jemi pa punë, shkojmë këtë zyrat e punës, dhe këtu nuk mërët veshtë që përbohet, a këto. Pse, që e se? Kemi kajqë kohë që shkojmë e kërkojmë atje. Që kur ju a kanë heqër? Bo, gadi një i vitët sa, nga që une dënëncoj atë e punoj se në ndimës ekonomike, sepse ato higin në Greqi Si e kjo shteti këte? Po juve pëse va ka një qërë? Ja e që e sepse nga që unë i kam ngrejt pretendimi që ju keni vjetë taksët e qytetarve. I që shkot me ka ishë, në ajo kërëtarja mini bashkisë i thot i e purdër veja heme dhe mos i penalizo qytetarë, thot, kurse e thot du të hejshët se e di unë punën në këpëta. Nuk morë vërë se që shteti ku jemi ne. Taksat për rritën për ditë. Ta shtetë një nafjetën dhe taksat e banesës, se me që do i Kjo Edi Rama, ka një gangster që ka bëgë në Shqipëri, në i ka urdhe dhe i ka ndime, ka dhe në urdhe Edi Rama. Ka një gangster që ka Edi Rama në Shqipëri, që bëgë a ligjin. Kjo është ligjë pa drejse, se po t'eshti bure gru, pa punë, me se dhe përgush t'ashtë, si dhe jetësh. Kurse punojës e ndimës, i kënë Greqi edhe e me rogën 100%. Si që i ka kjo punë? Në që? Që e thejmë i sajtën? Që është shtetë hajdutës, shtetë klyshe komunitës
Okay. Vaj, njeriu, qofse ne duhet shkojmë në Europë, do mos ta përmendin Europën këtë. Se qofse shkojmë në Europë, nuk shkojmë duke i marrë njerëzit për rrugë dhe pa punë. A shikosi po ngrenë studentët, kanë të drejtë shumë. Edhe i shala nuk e ulin ritmin e asaj të protestës, sepse ato do t'i djegin pasaj. Ju falenderoj. Ditë të mbarë, shkojmë në tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po, ula një zërin televizorit, ju lutëm, se na ndërhyrën. Po, më falë. Po, ju të gjemë. Përsa i përket protestës studentëve, është drejtë e tyre, por një vërejtje kam në përgjithësi për studentët, me që kam shpinë të këtreni dhe shikojtë dhe ingjineria të gjithë studentët në tre lokale, në mjezi, deri në drejtë mbazite, duke pirë cigare, duhan bilep, të vesh nga liqeni, të shikosh tufa, duke pirë cigare ashash. Nuk kalon do të rrugës nga era e ashashit kur kalojnë grupe. Pra ndaj, dakort jam, ma të gjata të i vazhdojnë dheri në fund, por... Me protestën jetë dakort, por duhet lejnë ashashin. Po, ashashin, të shëtë me që këtu kalojnë, janë dhe këto universitetit, jo, këtu të treni. Shkencat e natyres, janë aty, po. Po të kalojnë, 3-4 studenta i kuptonë vetëm nga era e ashashin. Por, dakor, janë që s'kanë ata e vazhdojnë, por si ka mundësi të rinë 8 orë atje, vajzave, dhjem... të 21 djetore, ke parasysh të ingjenjeria, të janë tre lokale rjesht, vetëm studenta. Këtë ta ke parasysh studenta dhe ta kërkojnë atë pandër hyrje politike. Të mos dala e omona atje, se nga ka përë dhe oreksin se nuk është në një shemë pozitiv, qofë si nën, qofë si grua. Se në qofë se i vjen kishë për fëmijit shqiptarë, për studentët, mos i qoja ta dy adoleshenë të sa një më dy e në Evropë për studime, për pushime, për shoqërues të presidentit. Edhe ca nga ta florite i lirit dhe të ojabë studentëve t'i regullar. Në këfto? Mje, falem derit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Po, ula një zërin televizorit, se është me vones koha e televizorit. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më duhet lidhesh edhe me atë kohën për të zgjuar. Alo, duhet t'i ullë një zërin televizorit? Po shkina televizorit, shkina t'u në vjek atë kohën. Alo, duhet t'i ullë një zërin televizorit? Alo, mas përfundimi t'i kësaj bisede, mund si t'me lidhë një pak. Po duhet t'i ullë një zërin televizorit, më zëtëri? O zëtëri, s'kom televizorit, u vesh televizorit e ullim atë, no. Pa i zëri që të dëgjoj unë në sfond, nga vjen? Urdroni, më thoni që farë keni për tënë, pa. Unë jëm nga mati, fratishti. Nga? Nga mati, fratishti. Pa. Dhe dësha të lidhe që pak me kohën për të shkuar. Jeni drejt për drejt, jeni duke folur. Jemi duke folur? Pa. Dësha për protestet, dhe opozitet, për qitin e opozitar të qitë zuar, të pak të nga kanë mundësi për gjak shqiptari, që të përëndalën të gjitha këto për testa të këshia që përnodhin, dhe të themim opozitës dalu pak që njerës, kriministri i Shqipërisë përmunohet dhe vendos qëtësin. Dhe vendos qëtësi publike ligjin për të drejtat e çdo njeriu. Po. Për të drejtat e çdo njeriu. Me dhe kingun me të gjitha qonat. Këto po nuk po e ngjejnë. Ju përshëndes. Faleminderit, ditë mbarë. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sali Berisha. E dëgjova te Open që kishte një dhomë 35 metër katror. Po. Më bëri çudi
do bëja një pyetje. Kush i pastron parat me Universitetin e Beratit dhe të Thirit? Zotëmia nga Tërpani? Apo Sali Berisha? Se po investon të një dhe për hotel në Universitetin e Beratit. Si mund të aprishte një zotëmi nga Tërpani maternitetin prekat, shpaleje dhe të ndërton të gjitha të universitet. Sa i ndeshë me një dhomë 35 metrë katrorë. Sali Berisha. Shumë i ndershëm. Te ofën, ta unë kam investuar vetëm 35 metrë katrorë. Tani, veç këtyre investimeve të fshesa që bëjnë, nuk marim pjesë në parlament, se nuk duan të bëhet vetingu. Nuk duan të bëhet vetingu. Si vetingu? Se i kanë pasuri kolosale të gjithë. Si opozita njëri ka këshu. Prandaj do e zvarrit mirë pjesë në parlament, parat i marrin i pushin gjep, popullin e varsërojnë dhe së kërkojnë të mos bëhet vitingu në politikë, se të gjithë janë për t'i rrafshtuar. Jo burë, po t'i vrasësh me atë krimi që kanë bërë për Shqipërinë. E kanë degeneruar në të gjitha anët, fytyrën e kësaj qeverie, vetë Sali Berishës, mund të gjesh tek arkiva që ndruri i qarku të Beratit, në katër fasadat, ruen dokumentat, shumë e qarë, kënë vitë 30, me plasmate dhe gjama të tyre. Shikojni për fasadën, në të katër anët të godina, ish godina e degës u shtarake. Zyra të katin e parja në gjama, ja dhe me ndroje, dërsa arkiva jonë është me plasmate dhe me gjama të tyre. Në katër anët të fasadën. Shikojni, dy kante, jo pak. Ky është pasqyra i shtetit sot. Miropafshim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju urojmë për emisioni dhe unë duhet të shkruaj disa mendime. Janë në rast parë këtu në Shqipëri, punojnë 10 dhe hanë, domthonë, prodhojnë 10 dhe konsumojnë 100.000. Kjo është kontradiktë shumë e madhe në lidhje me konsumimin dhe prodhimin. Po pse çdo thot kjo që prodhojnë 10? Këto, pardon? Çdo thot kjo? Kjo do të thotë që prodhojnë 10 në butësi e në domate speca të tjera dhe kanë 1000 dhe 10000 veta. Kjo do të thotë që forca punëtore në prodhim është shumë e pakët në krahasim me konsumimin. Dhe kjo sjell dhe konflikte të mëdha në të. Ndërsa për problemin e studentëve, unë them se kanë shumë të drejtë. Por, me disa mangësi që unë mund të them nga mendimet e mia. Po. Në fakultetin e arkitekturës, para disa vjetësh, u regjistruan rreth 126 veta. Sot, në fakultet, janë vetëm 34 veta. Në atë vit që u është. Tani, që kusur kanë prindrit që paguajnë dhe e vërtet duan të shkollojnë fëmijën, vajzën apo djalin duan të shkollojnë pa. Dhe s'ka prind që të mos kërkoj shkollimin. Mirë po, kanë marrë një rrugë jo të drejtë në lidhje me mësimin. Ata më shumë rrinë për klube, më shumë rrinë duke pirë kafe, se sa dhe në mësim. Ndërsa ata që janë destinuar për të mësuar, ata e meritojnë plotësisht që të nesër pas nesëri të drejtojnë edhe qeverinë. Dhe sot kanë qenë këta, dje qenë të tjerët, po ata e meritoj që, po jo, këj pesës shkon, që merë pesës, no, nuk e di se si janë këto nota tani, po shkon me dhe, jepë dhe në një rëshvet pedagogut, dhe merë aqë më tepër, që i lenë provimet për në vjeshtë, do më dhe në timarën në vjeshtë. Po pse i lenë provimet në vjeshtë? Unë them se ka disa nëzënës, ose student, që i lenë për të marrë një notë më të mirë. Kjo është pozitive, sepse hajët me pedagogun, ose hajët me asimtarin, edhe e kërkon të alërë në vjeshtë. Dakor,
dhe në vjesht mund të hamarë, ose më poshë, ose më lartë, por që e merë. Dërsa, aji që mbetet, shkon edhe paguan, dhe paguan pedagogun, dhe në vjesht e merë. Por nuk është drejtë kjo, kjo krasim, që këta student duhet të bjenë, sepse janë e ardhur në vendin, dhe duhet të bëjnë tolerancë, duhet të bëjnë edukim, duhet të bëjnë edukim tek të gjithë populli, jo të gjithë. Por shikojmë që flitet për luftë, por prap luftë do bëhet në Shqipëri në 97-ën, prap ky sali kërkon dhe thret në parlament për luftë, po ç'është kjo more zotë gazetar? Po si e marrin guximin? Me atë fjalë, Partia Demokratike, edhe unë që jam e antari Partisë Demokratike, humbash 20-25% të këtyre personave që do të nesër pas nesër do votojnë për Partinë Demokratike. E qartë. Ju faleminderit shumë. Mirë, pafshim ditë mbarë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po. Mirëmëngjes. Desha të plasë edhe unë pak me ju me... E që mora mundësia. E muaj me publikun? Pa me publikun, pa tjetër, nuk është mjetë josh. E para kisha për këtë protest në studentet. Ta shqinë, ndoshta kanë të drejtë, kanë shumë të drejtë, sidomos për mua, për kushtet e tyre të jetesës, për ato probleme që nuk kanë, kush banon, kush studion, laboratorin, të të tash. O më duke se edhe ata po e te projnë shumë me të gjera. Me ato kërkesat e mëdha, dhe sidomos kërkesat pa dialogë. Këtë nuk e kuptoj, që do me thënë kërkesa pa dialog, kur shumë gjera mund të rajtojnë si do zgjidhet. Ajo, si do zgjidhet kjo, kur do bëtë kjo, kur do bëtë ajo. Dhe mendoj se me këto ultimatume, sikur e teprojnë. Aqë më tepër, që gjitha ato shpenzimi do bëndë nga taksa tona. Dhe ata do përfitojnë për vete, sepse do dalin jetë dhe parat të tyre në pun do i marrin për vete. Nuk do nga kejnë gjë neve? Ja. Për kundra, do nga marrin më tepër, si shta marrin dhe sot. Që të përveç të një mjek, që është diplomuar nga universiteti publik, përveç asaj që do paguen shtetë, do të marrë dhe ajë parat, se të kërkon parat ajë. Të veç të tek një topograf të të bëjnë një hartë, do të marrë parat, të veç të gjitha, do me thënë, ne do paguen prapë parat ajë. Me gjitha të unë e kam kështë, letullen të bëjnë dialog, nuk dëgjohë asë një gjë që të thoshin të ashin, me këto që u propozojë qeveria, si reagojnë? Ska asë një reagim, janë dakord që janë dakord, por vazhdojnë me atë që jo, ska dialog. Tjetra, dëgjojmë në parlament, bukëfyë dhe opozita, po për mua është, kujdo, një tur firmat këj parlamenti jonë, në këtë gjëndje që është, të dëgjosh këto sharje, këto fyërje, këto diskutime, aqë më tepër të dëgjosh akoma Sali Berishën, që bënë thirrje për luftë, nga të regonë në atë o djema rëmbeni armët, si që në rëmbjën 97-ën, do t'i vërë plakën, prapë që i frisë këj njëri. Ta shi unë e kjoj atët ma të fjepësër, a i kam baruar, a i zduhet jenë parlament fare, gjamë për nese, ajde me që e duon më moshatarin, mirë. Edhe të retën kam me ju mediat. Po. Ndash media vizive, ndash e shkruara, sikur i fryni shumë gjërat. Konkretisht, vazhdojnë protest, apo protest, me ato që jetë një atje shikojnë një protestus para universit asaj, kryeministris, dhe rrinë një gazetar për të marrë një intervjist një, nuk më duket shumë e drejtë. Sa duhet jenë që ti marrë intervjist? Urdo? Sa duhet jenë që ti marrë intervjist? Sa duhet këtë protesta? Sa? Protesta ishte ditën e parë, ditën e dytë, pasaj e të rrinë një njeri atje, të rrinë një njeri atje, me një gazetar që ta marrë një intervjist, më vjen keq, nuk... Lajmë përbën edhe një njeri që prija të. Jo, një njeri s'ka, atër më falë, si kur mund të mbeth një 5 pensionistë tjerë këtu, në të qytet, edhe të dalë atjet e them gazetarit, hajë se jemi në protest edhe t'japim intervista ne. Po, vaj. Mese që, mua nuk më duke dhe drejtë jo. Aqë më tepër dhe gazetat që shkruajnë gjitha ndej, sa mundin titut e parë për të kryuar atë opinioni se që po bëhet në Shqipëria, po se që po bëhet, jo rrethua parlamenti, jo do sëmohet parlamenti, jo do gazetë shkronë të sajtë. Ka mendimi se shumë nga këto, fryen dhe influencojnë keq tek ne opinioni poshtë në bazë. E qartë, në bazë. Faleminderit, kaq. Ditë mbarë. Po, marrëm dhe një telefonat, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po.
I lutem një zisë të katrës të qarojnë të qeshtjën e faljës burgosurve. Që shkjo qeshtje? Ata i falen, ban falje, e u harruaj më abet, nuk për diskutohet më. Amnistin, për amnistin thone? Urna? Për amnistin? Për amnistin, pra. Po ata janë njëzë, ata të pak të në më stushtojnë o reksin me dalë. U ban faljen e nuk për diskutohet më heqë për kanalin e qeverisë e këto. Zdo me thonë u bën faljen edhe nuk po diskutohet. Qërë duhet diskutohet? Po nuk po diskutohet ma, jo ma për festat e nënorit. Po? Edhe nuk po diskutohet ma, ta si ata duhet të lutën, ju lutën një zisë të katërës, se ju futën i të këto, të zhjithet ke punë. Të ketë amnistit, dhe me thonë, do? Të jenë njëzit në burg. Edhe ata dohet me festu, me ashtu, se nuk kanë pa, në i gjantë kushëti. E qarë, po që kërkone konkretisht, të ketë amnistia? Po konkretisht kërkoj që të kërkojët kjo në anë a juaj. Vea, po e kërkone ju, ju qëfar kërkone? Po me dita, po falen as, po falen as. A do ketë amnistia po jo? Ha? Për të burgosurit? Për këta pra. Po. Shnet, faleminderit, kjo ishte edhe telefonata e fundit. Ju falenderoj gjithë atyre që morët pjesë sot në koha për të zgjuar. Një fundjavë të mbarë.